për gjithë nesh një ditë emocionante, një ditë e veçantë, një ditë e bukur, dhe nuk ka kohë më të përshtatshme për të kujtuar sakrificat, për të kujtuar kontributet, për të kujtuar luftën e pashterur të shqiptarëve për liri, për pavarësi, për të qenë një vend mes vendeve të tjera, një kombë mes kombeve të tjera në Europë. E drejtë e cila na ka përkitur, po për cilën na është darë shumë, ndofta derdim gjak më shumë, se shumë e shumë kombe të tjera. Kërë i pasardës të atyre burrëve që ishit gatshëm edhe për sakrificat më sublime, dhe për këtë shkon edhe mirë njoja shtetit shqiptar, mirë njoja Ministrisë Mbrojtjes së Republikës Shqipërisë dhe e forcëve tonë paramatosura. Është një gëzim i madh këtë moment solemn të premtimeve të jubileut të pavarësisë, ky moment në të cilin ministrat e mbrojtjes të Shqipërisë dhe Kosovës bashkë nderojnë personalitetet e mëdha të kombit që 100 vite më parë dhanë kontribut që ne sot kemi mundësi ta festojmë më mirë se kur 100 vjetorin e krijimit të shtetit të pavarur shqiptar. U dorëzoi statusin e dëshmorëve të Tadeut 26 luftëtarëve të shqiptar, 22 për cilëve vinë nga trevat shqiptare të Kosovës, që luftuan dhe dhënë jetën për pavarësinë e trojeve shqiptare, për lirinë dhe sovranitetin e shtetit shqiptar. Gjithashtu, shprehin mirënjohjen tonë të thellë për veprimtarinë luftarake, patriotike të 12 personaliteteve nga Kosova, duke i akorduar atyre medaljen për shërbimet shquara. Shumë prej këtyre figurave që nderojmë sot janë pjesëmarrës në momentet vendimtare të historisë sonë të afërt, që fillon me lidhjen e Prizrenit, e vijon në tej me Kuvendin e Vlorës dhe konkludoi me shpalljen e pavarësisë sonë. Nëpërmjet evidentimit këtyre luftëtarëve të lirisë, në fakt evidentojmë gjithashtu rolin vendimtar që ka luajtur Kosova në materializimin e idesë së shtetit komb të shqiptarëve, që hapin e parë e patë të realizimit të saj në nëntorin e lavdishëm të vitit 1912 në Vlorë, e mandej hapin tjetër të madh me pavarësimin e Kosovës. Ceremonia sotme është një përpjekje që përkra figurave të shquara historike, si Isa Buletini, Hasan Prishtina, Bajram Curri, dhe shumë me shumë të tjerë që e kanë gëzuar mirënjohjen publike të shqiptarëve anëmban, të evidentojmë edhe këto personalitete që sakrifikuan jetën e tyre ose kontribuan në mënyrë substanciale për çështjen kombëtare. Sot Kosova është e lirë, e pavarur, me një shtet që po konsolidohet dhe me perspektivë të qartë europiane. Shqipëria është një ndër faktorët më të rëndësishëm të Ballkanit, antare e Aleancës Atlantikut të Veriut. Shumë shpejt shpresojmë, besojmë, urojmë kandidate për antarësim në Bashkimin Evropian. Në fakt, në këtë 100 vjetor të shpalljes pavarësisë, ëndra e paralizuar e këtyre martirëve të kombit është më afër realizimit se kur më parë. Se pari, edhe njëherë du të falënderoj zotin ministër Imami për organizimin e këtij aktiviteti kaq domethënës. Në respekt të burrave të Kosovës që luftuan dhe që shumë prej tyre dhanë jetën për lirinë e dhe tonë. Në rrugën nga Kosova për në Tiranë, mendoja për ngjarjen e sotme. Mendoja sa i madh është nderi dhe lavdia këtyre burrave të mëdhenj të Kosovës dhe viseve të banuara me shqiptarë që sot nga shteti shqiptar me rastin 100 vjetorit të shpalljes së pavarësisë së Shqipërisë ponderohen me dekoratën dhe statusin dëshmor i atdheut. Ky akt, kjo mirënjohje, ka një domethënie të rëndësishme të jashtëzakonshme për vetë kujtimin e heronjve dhe dëshmorëve, për familjet e tyre, për pasardhësit, si dhe për vetë popullin shqiptar të Kosovës. Me vetë prezencën time në këtë ceremoni, ndjehem shumë i nderuar, sepse e madhe ishte vepra atyre, sepse e madhe ishte sakrifica atyre, po ashtu i madh ka qenë shembulli atyre për neve në që vazhduam rrugën e tyre, luftën e tyre pas vitit 1912. Po ashtu i madh ka qenë frymëzimi në luftat e reja, dhe atëherë kur ishim në rrethana më të vështira luftarake.
Këtë qëndim të drejtë politikë dhe ushtarak, me se mirë e vërtetoj edhe lufta shqiptare, ushtrisë shqiptare të Kosovës, që pa mbështetjen e Shqipërisë, pa shpresën në Shqipëri, nuk të kishte edhe Kosovë të lirë dhe pavarur. Lufta për qëndrimin e Kosovës ishte e gjatë. Po ne kulmoj me popen e radishme të luftës së ushtrisë shqiptare të Kosovës, e cila për nga mënyrë organizimit dhe zhvillimit, por edhe për rezultate arritura, ishte pas një dyshim fitore jonë më e madhe kombëtare pas padhjes së pavarësisë së Shqipërisë. Këtë ceremonitë nderit dhe të lavdis për këtë prejarë të tërë dëshmorësh e menezet të Kosovës e Shqiptarisë e banë fakti se medalët të tyre do t'i dërgojmë në Kosovën e lirë, në Kosovën shtetë të pavarur, në Kosovën të mbuluar në flamuj kuqezi, në Kosovën cilë të jetë shtyëse edhe me madhe për realizimin e aspiratë të gjithë shqiptarëve, për ndërojnë nga zemë, shtetin shqiptarë, për ndërët juve, për nisën që morët dhe për kurizonin me këtë aktivitet kasë të merituar, i cili i banë derë gjithë shqiptarë, i banë derë këti jubileu madhështor të shqiptarëve, pavarësisht teritorëve ku jetojnë. Me ndërimin që ju betë këtëre burrave patriotë, këtëre shqiptarëve të mdhenjë, Shqipëria ka ndëruar vetën, ka ndëruar Kosovën, vetën kombet që din me qenë minjos dhe sakrificës dhe gjakut të derdhur për liri kanë të ardhme të sigurë.